Për neve është e qartë, bile, heq e pejthoj lirisht, sepse është një padrejtësi e madhe vetë themelimi këso gjykatë. Pastaj është një padrejtësi e madhe që i kanë parar burgos, njerëzit i kanë mbajtur mbi 2 vite burg dhe pastaj fillon procesi gjyqësor. Gjo që po thirret që është gjykatë e Kosovës, këtu e ne e dim se si shkojnë procedurat, sepse në momentin spokut, momentin kur fillon gjykimi, ata s'ka nevojë me bëhet hetime, se ata i vazhdojnë ende hetimet. Themelimi kësaj gjykate ka qenë padrejtësi e madhe që i është bërë Kosovës për shkak se ju e dini që është bërë mbi bazën e raportit Dick Martit. Dhe pastaj në këtë akuzë nuk i ke fare trafikimin e organeve, po pastaj e ke raportin e Clint Williamsonit që pastaj ka akuzuar ka dorë nga prokuror tjerë, po. Po, ka akuzuar njerëzit me disa akuza, po edhe akt akuza e ngritur ndaj krerëve të UÇK-s natyrisht është po ashtu pa drejtësi për shkak se vazhdimisht e kemi thënë që janë duke i trajtuar disa procese gjyqësore që kanë kaluar qoftë në tribunal të Hakës për krime luftën në Jugosllavi, qoftë në Nënmik, qoftë në Ulex, procese gjyqësore në tërë Kosovën që tash u angarkojnë këtyre si shtabi përgjithshëm për disa procese që kanë kaluar qoftë në Hagë, në tribunal të Hagës, qoftë në Kosovë, në Unmik dhe në Ulex. Padrejtësi janë edhe stërgjatja e procedurave që bëhet. Vazhdimisht e kemi thonë që spokut mbi 300 dëshmitar, jam i sigurt që krerët e UÇK-s nuk i kanë njoft 300 njerëz që këta i kanë thirrë dëshmitar. Padrejtësi tjetër është po ashtu që e tha avokatit që mbahen seancat e mbyllura përderisa verdiktin kur të merë gjykata po thirret në emën popullit e populli nuk po shes edhe kush po dëshmon, kjo është një padrejtësi shumë e madhe për shkak se jo vetëm rasti sot, po është mirë që me qenë se i kemi pas partit politike servile që faktikisht nuk janë marrë fare me gjykatën speciale sepse atyre ju kanë shkelë dhe shumë të drejta. E kujt po referohen gjithë atyre që kanë votuar? Gjithë ata që kanë miratuar dhe këta që janë sot në pushtet që nuk e kanë dashur asnjë ndryshim ligjit që ta bëjnë që ne kemi kërkuar vazhdimisht. Pa kundërshtimi jo mi vazhdu shumë, apo fillimisht ka qenë që ne kemi kërkuar që të formohet gjykatë edhe pse kemi thonë vendore, duke pas parasysh raste se si janë trajtuar në Nënmik dhe në Ulex, por kemi kërku që të formohet gjykatë që ti gjykoj të gjitha krimet e luftës që kanë ndodhur në Kosovë, qoftë shin ata edhe ndonjë shqiptar që nëse ka bën ndonjë krim, po këtu po mbetet pa u ndëshku krimet dhe masakrat që i ka shkaktuar pushtuesi. Ju e po. Edhe dëshmitarin sot për shembull, tregon se ja kanë masakruar ose ja kanë vrarë familjen dhe detyrohet që dëshmojë. Ndalem në veçanti tek dëshmitari, por ju së fundmi ditëve të fundit keni qenë në Hagë apo? Pa drejtësi tjetër, pa drejtësi tjetër është edhe dy verdikte gjyqësore që i ka marrë gjykata apo shkolla e parë. Bile bilete rasti zoti Gucoti dhe zoti Taradina ka marrë edhe shkolla e apelit që ja ka hecë 3 muaj. Për disa skandale që aty ju kanë dalë nga zyrat, ato dokumentacione që ju kanë dalë atyre nga zyrat, dhe nuk është marrë fare me hetimin e kësaj prokuroria, vetëm ka trumbetu në opinion se asë që është marrë me hetimin e atyre dokumentacione se si ju kanë rrëdhë atyre nga zyrat e tyre. Gjatë që ne si organizatë e veteranëve të luftës asë gjë tjetër s'kemi bërë, përveç se kemi paraqit para medjave, i kemi të regu që zyra prokurorit specializuar vazhdimisht ka komuniku me prokuror se për krime lufte. Që si keni rrë pishman për veprimin që keni bërë? As pak nuk e kemi rrë pishman për shkak se ata kanë komuniku vazhdimisht me prokurorët se për krime lufte në Serbi. Jo, duke ditur që janë dënuar dy bashkëpunëtorë tuaj të ngushtë dhe Gucati. Ata janë dënu pa drejtësisht sepse ata është dosh që të merren me hetimin e këtyre ngjarjeve dhe po ashtu është dosh me dhonë përgjigje pse komunikojnë edhe bashkëpunojnë me prokuror se... Po, ka edhe një pyetje, ditëve të fundit keni qenë në Hagë, duke kërkuar nga ta që t'ju japin dosje apo dokumentacione, pra t'ju jap Serbia që t'i ngarkojnë apo t'i akuzojnë njerëzit për krime lufte. Keni qenë në Hagë, ditëve të fundit? Po, dy ditë kam qenë vizitë të gjithë. Si